Kryeministri ribëri sot thirrjen për të filluar punën për një reformë të re të ligjit zgjedhor, pa u bërë transparenca e zbatimit të ligjit gjatë zgjedhjeve të shkuara. Pra, kryeministri kërkon që ne të rifillojmë bashkëpunimin për ta bërë edhe më të mirë ligjin në letër. Sigurisht që në realitetin e një demokracie funksionale kjo do të ishte natyrshme. Por dihet botërisht se ne jemi në një realitet krejt tjetër. Zgjedhjet në Shqipëri nuk u deformuan nga mungesa e një ligji të mirë zgjedhor, po nga shkelja e rëndë e ligjit zgjedhor. Dhe në kushtet kur, prej më shumë se një viti, Sari Berisha nuk ka asnjë vullnet për të bërë transparencë e të gjitha shkeljeve të rënda të ligjit zgjedhor përmes hetimit parlamentar, është fare qartë se problemi i standardeve demokratike në Shqipëri në të gjitha fushat nuk vjen nga mungesa e ligjeve, po nga mos zbatimi i ligjeve. Dhe për këtë fajin e ka Sali Berisha. Ne jemi po ata që dham konsensus për kodin zgjedhor me një vullnet që asnjëherë më parë opozita dhe këtij vendi nuk e kishin shfaqur. Dham besimin ton për hir të nevojës etike të vendit që të mbyllej kapitulli i konfliktit politik, duke i vënë kapak një herë mirë zgjedhjeve të vjedhura, të deformuara e të kontestuara, dhe duke hapur një epokë të re të bashkëtesës pluraliste në këtë vend. Por, siç e dinë të gjithë, këtë besim Sari Berisha e shpërdoroi, duke vjedhur zgjedhjet, mbyllur kutit e krimit elektoral dhe plaçkitur Shqipërinë ditë për ditë bashkë me Ilir Meta. Çdo ligj mund të bëhet më i mirë. Edhe kodi zgjedhor, pa dyshim, mund të bëhet më i mirë. Por, procesi i përmirësimit të ligjit në letër s'mund të jetë kapaku që i vjet pasojët mos zbatimit të ligjit në realitet. Shqipërisë nuk i duhet një tjetër kod zgjedhor, i shkelur me dy akëmbët nga pushteti si në zgjedhje shkuara, po i duhet garancia se në zgjedhje arshme, kodi zgjedhor nuk do të shkelet. Këtë garanci nuk e jep një tjetër ligj në letër, po vetëm transparenca e kutive ku fshihen gjurmët e vjedhjes kryer në 28 qershor, dhe ne jemi gati të ulemi për ta përmirësuar edhe ligjin ekzistues të zgjedhjeve, kur Sari Berisha të jetë gati për t'i hapur rrugën kësaj transparence. Përndryshe, faji i mbetet vetëm atij që e ka, Sali Berisha.